Bora e para e këti viti riktheu problemet në rrugën e Thethit, ku mjetet e ulta e patën të vështirë kalimin në rrugën e re. Mungesa e ndërhyrjes pas pastrimit të saj nga firmat Mirembajtse ishte e dukshme, edhe pse ky segment ka kaluar tashmë në varësi të autoritetit rrugor shqiptar. Prefektja Majlinda Angoni thot për TV1 Channel se si çdo ndryshim tjetër, kalimi shoqërohet me ngërçe dhe në këtë rast bëhet fjalë për vonesa në kalimin e fondeve. Në vazhdimësi të problematikave që ky aks rrugor ka paraqitur edhe vitin e kaluar, jo vetëm për vështirësinë e menaxhimit nga bashkimit, por edhe si rezultat i kushteve klimatike shumë të vështira, që shpesh herë është pa menaxhueshme në bazë të kapaciteteve që bashkit kanë. Institucioni prefektit së bashku me ministrit bëri të mundur që të shikë të rrugë, Mirembajtja e tyre të kalohet në agjensinë rajonale të rrugëve. Ska një tre ditë më përpar, ne kishim blokimin e 2-3 mjeteve me borë në qafthore dhe me njëherë nërhyrja e agjensive bërit mundur kalimin dhe zhblokimin e rrugëve nga të bora. Mendojmë se jemi në rrugën e duhur, akoma dhe ky kalim ka vështirësitë veta përsa i përket edhe anës financiare, po jemi në negocim dhe besoj se do të ketë një zgjidhje përfundimtare edhe përsa i përket bllokimit vazhdueshëm tek këtij aksi rrugor. Gjithmonë do të kemi problematika në qoftë se ne nuk i kushtojmë vëmendje Mirembajtjes. Eksperiencat kanë treguar se me të vërtetë kemi bërë rrugë cilësore, kemi bërë të mira, po Mirembajtja ka çalu dhe na ka sjell gjithmonë problematika. Angoni ka apeluar që të ketë bashkëpunim mes institucioneve deri në kalimin e plotë të kompetencave, në mënyrë që rruga të mbahet e hapur gjatë gjithë kësaj periudhe. Sipas Angonit, përfundimi i rrugës së Thethit është lehtësim, por nëse nuk do të ketë seriozitet në mirëmbajtjen e saj, ajo do të vijojë të ketë të njëjtat problematika me vitet e shkuara.